broma. Ne kam të mbarë qa, dhe ne i dashurit të re. Një broma. Ska dashurit le tre, jo pa mërë. Hajde gjatë, hajde, mos u trepa. Banor. Ema është banorja më e re e It's My Home. Do t'jatë së bashku me juve, banora. Pra kjo është banorja parë që e zbuluam sonte. Besoj e patë edhe ju sqarimin që ndodhe në mes Emës dhe Iglit. Sa të heshtë në zëti madhë. Po, Antigona. E posh Iglin që po më duket i kaloj temperatura, e heki jaknën edhe shollin se që një javë ditë ka nëjtë me shall. Igli, po më duket është noshe. Me deje, kjo është një mashtrim. Kjo është një mashtrim, kjo është një mashtrim, dhe i uroj martes të mbarë. Lejë, se amë do gjenesh ka. Prit, Olja Dion. Prit më su gut një herë martes, direkt shkoj këtë. Dhe ku që janë këto mashtrime, të në lovele atë e 8 vjetës. Artisa më këmë të qëka të lutëm? Arde që më gjitha. Me të mashtrime, në mbytur me mashtrime. Valon? Nuk është larkë që mundet me qenë e shka po të të dhe Lidioni, po zakonisht edhe të këto lidhet e trive tash, po mbi zotran ego, ego mundet me e pru punën që ashtu që dikush do me një kondrë në vetë dhe e le tjetri në rrugë, tjetri dënë me bo, po dënë me këqy dhe ku shkojnë e tjetri, dhe shkojnë këto punë ka pak me inatë, qëfësër që kjo verzioni që në aparaqitën, qëfësër verzioni i Ledionit, prapë të shojmë se... Eshtë mashtrimi, anikot, ajo e do si se da, e ka tre vjetë që... Do të zbulojmë, Ledion, do të zbulojmë dërko. Haka, ajo ka tre vjetë që e do atë, e mërte që si shumë. 4 vjetë, ajo da. Ju flisë një budalin që, e do, ka tre vjetë që e do, mos gjenjë, se da shpërnët, da shpërnët, ka shpërnët. Ledion. Lutem. Qa janë të mashtrimit e në dhamila, të neverinshme? Jo të dua, jo hyre pare, hyri dy dit pare ka bërë me lafë. Qa është kënë gjenjesht nuk shumë? Të higjet vëmëndja janë vetë më mundë. Ledion, nuk mundet me qenë që të rivjetë, kërë vitin e kalume kemi pas një telenovel tjetër në mes Krisa dhe Iglit, shtu që mos ja fut këtë. Bashpo më interesën që është do të mujnë me e pas një lidhje këta me zveti aty nëse ndë njerë dhe tjetë dhe ndëkush më safir aty në një shtepi të mbyllun, po presim për një matë telenovela të është. Ledion, a u lodhe? A Ledion, a e lodhe? A e lodhë? Po nuk i hak të njëri, jo të duaj, a i ka tre vjetë me të unë e pyta tre herë, e shkunda tre herë atë. I ta shuna, që është, e do moj, ajo e do, femra gjithmonë dhe të lero. Ajo e ka ndjeku me vëmendin që kjo s'ka bërë budali që, kjo më dytë në gjumë ka qenë, se ku kam gjithë gjithë. E do ajo moj, e di ku të ishe i mërzitur e goca, a i goca të uroj shëndet zemra. Se për me qikë shaka, i e shumë e mirë, shumë e leze. A i kjo leshko, gjithë ditë në gjumë ka qenë. Ju thonë një këti, pra najda e ka parë me vëmendje, bravo i qofë që i lojtë i roli, se është një gotë shumë e zgjuar, dhe të ure, dhe lumë që ajo nëmë që të gëzon dhe i baba, gjithë këtë qke, për zemë. Okej, Ledion, faleminderit shumë, do kalojmë në një tjetër temë, do të shohem fillimisht klipin, se si kaloj turisti i hoteli gjatë këty në dy ditëve të fundit, shkojmë e klipin dhe këthemi për me diskutu së bashko.